Unë si përfaqësu si Parti Socialiste për rrethën e Shkodrës, sa po hapën kutit e votimit, votoll nisa për në Shkodrë. Të më drejtë në dhe kur e kujtoj edhe sot, si një ditë zije. Zakonisht, në ditë të votime janë ditë ku njerëzit lëvizin, gjallëri, shkojnë, vinë. Atë ditë ishte një ditë zije, kur kam shku të Partia Socialiste. Dhe më kanë thënë që kanë arrestu 50 përfaqësues të Partisë Socialiste, 10 partive aleate, nga komisionet, unë them drejt nuk e besova. Pastaj e vërtetova, e pa imagjinueshme. Por, majmën, u lidha me Garmozruçin, thash kjo sa ishte përfaqësuesi kryesor në qendër të Partisë Socialiste, dhe tërgova gjendën, kjo është situata, dhe i propozova, ne duhet tërhiqemi, është e pamujtë, nuk ka zgjedhje. Kur ka përfaqësuesi internacional socialiste, Jean Valen, dhe kur i tregova që kjo është situata, ai nuk e besoi. Shkojmë tha bashkë në polici. I thash, mu nuk më takon, po shko me kryetarin e partisë dhe me disa përfaqësues partive tjera. Dhe duke shku, si që kanë shko drant me humor, njeri për i tyre i thot që kam frikë se kur të kthehemi, kemi qenë ma pak. Ai nuk e kuptoj humorin. Por, kur e kanë kërcnu për arrestim me late, ai, kur ka ardhë në partia, ishte bëk, i duke që pa besushme. Nisu i thash në Tiranë, edhe njofto për gjenin. Si është gjenin në Shkodër? Kjo ka qenë gjenin ati në Shkodër. Ja, në të pati në Shkodër flasë. Po. Por, si shmora, vështë edhe në rrethet tjera. Parëfëtrume në qarishtë në Shqipëri. Vëpëm shtype diçka, në faqen 289, ju tregoni që përveç Partisë Socialiste dhe aleatët e vetë Berishës kishin probleme. Dhe shkroni diçka që unë më duke që të diqme. Fatmir Mediu, okej, unë kam qenë gazetare kulture në atë ko, por nuk kam qenë njëri i përfshirë politikisht dhe jo e qartë politikisht. Gjë që ndodhi më vonë, duke jetuar, duke kuptuar, duke mësuar. Fatmir Mediu doli haptas i kundër procesit dhe deklaroi se ishte dhunuar nga disa naziskin të PD-s, madje duke akuzuar me emër Sali Berishën që kishte mbledhur gjithta kriminel. Fatmir Mediu? Po, e kënë shtypën e asaj kohë. Duke të pa besushme... Po pra, prende e ledzova dhe... Si që ke edhe deklarata tjera, në Ritan Ceks, për 2 prillin, e tjera e tjera. Ajo ishte koha. I ke gjitha, unë gjitha i kam dokumentuara. Naziskin të është me Mediu atëre? Ata në dhe momente, ki parasysh emocionale, kur të kanë vjellë votat. Ashtë i vjellë e votat, është marën të sa me të vjellë diçka në shpi, për shamu. Ashtë shumë marën, se të vjellë personalitetin. Kështu që jelaj, emocionalisht, si që ka dhe raset tjera që janë prononcu, apo i kanë pohu vetë. Po pra, këtë kuptonë kur dhe zonë, sepse ju jeni përpikur që të tregoni faktet e kohës, të silë intervista tuaja apo të kolegëve të ase kohës, dhe kur dhe zonë për njërës, për mënyrën se si shprej njërës që tani flasin kretë dryshe, është, ju thjesht për mua që atë kohë gjithësësi e një, për ata që se njojnë fare, që se kanë i denë, gazetarë se kohë gjithësë e dinë që ka qënë atë kohë, është... Të nesë me morën vesh nga policia ishën arrestuar 50 vetë ndërmjet të cilve, ata që këshin qenë në serinë e partijës. Kjo vërteton të fjalet që qarkullonin brenda PD-s, se në të vërtet, Ministri i Brendshëm ishte Agim Sheu, një njëri që përflitej për krimet e bëra në kohën e partijës së punës, kur kishte shërbyrë si oficer kufiri në Ministrin e Brendshme, dhe që tani nuk pyeste për Ministrin dhe asë këm tjetër për vetë shefit mafë. Qa krime shka bërë Agim Sheu në kohën kur ishte? Unë nuk di, sepse unë thash që përflitej, nuk e them, sepse nuk kam fakte, po përflitej. Por asin konkret, për shemu, unë gjatë kohë që kam qenë deputet, kam qenë trejrë, kam pasë mërdhënje shumë të mire me gjithë. Pamvarësisht i partijës demokratike, i partijës republikane, dhe në të kuadrë kam pasë mërdhënje shumë të mire me Agron Musarajnë, që ishte ministrë. Ministrë real. Ashtë. Atë ditë, mas demonstratës 28 majit, ku gjakose njërës, ku baje hata, kunër, atyre që dolin demonstratë dhe i kejme emra, të që nga Arbenimami, tjere tjere, që u sakatuan servetlumi, në Migdokle, tjere tjere, janë 10 njërës. Një pjesë marsve u futën në Partinë Socialiste dhe në Borrit.
Unë kam shkru, kërkuar mbrojtje. Kur e pash situatën të tillë, u lidha me Agron Musaraj, me ministrin. Edhe i them kjo është gjendja. Edhe ai mirë kuptoi. Edhe veproi siç duhet vepronte tamam. Edhe mla këtë, si më thanë, porosi. Në rriti, tha, nxirri grupe nga 7-8 vetë, që mos dalin për një herë se krijohet në një rrumoj, dhe nuk do t'i gjajnë gjë. Ministri i brendshëm. Ja sa kohë, më thani, 96, kuptoj. Po pikrisht se ishte ministër fizik. Si funksionon? Se tash un takohem si mik me të. E pra këtë dua të di, tani takoni me njerëzit që flisin? Patjetër, un takohem me gjithë, nuk kam asnjë problem. E kujtoni atë kohë, apo thoni e çe kujtojmë kot? Tani, gjithmonë ngjall emocione po të kujtosh, emocione jo të mira. Rënda. Të kujtosh të rënda. Por, un me gjithë takohem, un kam shkruar gjatë për Pjetër Arbnorin. Pa. Kam shkruar jo. Masi u vendos busti apo monumenti i tij, unë kam shkru, ndoshta jam i vetmi që kam shkru katër faqe gazet. Po anëvër se kemi qenë kundërshtar politik, po në rrugë parë kemi qenë njerëz. Jo, një akt të madh me Pjetër Arbnorin. Akti juaj ishte i madh. Ishte një akt që tani në këto kohë duket normale, po atëherë ishte pamundur, ishte gjaku në mes. Ju të dy shkuat në kafenë e madhe në Shkodër, kur Shkodra ishte gjithë Shqipëria ishte e ndar, ishte një akt i madh. Shiko, situata ishte e jashtëzakonshme në Shkodër, kur e kujtoj. Nuk delin njerëzit nga shtëpia. Krimi kishte marr rrugën. Dhe u lidha me Pjetrin. Me të njerin tash. Me cilin, pavarësisht nga qëndrimet e ndryshme politike, marrëdhëniet njerëzore i kemi pas shumë të mira. Sikur kemi qenë kryetar partisë në Shkodër, pa u zgjell ai kryetar dhe unë në kryetar parlamenti. Edhe unë kam disa raste, për shembull, kam thënë edhe aty, kur është martu Pjetër Arbnori, më më kaftu dhe kam shku në dasëm. Do më thënë, dhe, shumë njërës aty shifshin me habi, ajsa ju drejtovë unë, po unë jam. Po ne jemi njërës i thash në radhë parë. Unë i partijë. Pas sa jemi politikanë. Në rrët njërës, kështu që me Pjetrin, unë kam pas marrëdhënie shumë të mirë, unë eftova në atë ditë, pse eftova në kafe të madhe, sepse gjithmonë kam dasht mirë kuptim, kam dasht bashkëpunim, që më na pa njërësit, sepse aju ishte vetë mja kafe, ku mbilëshin qindra vetë, më na pa bashkë. Dhe, biseda me te ishte shumë interesante, i propozova. Mlidhemi në teatr, përfaqësues të partive, të komuniteteve fetare, intelektual, përfaqësues të familjeve me emën, dhe t'i bëjmë thirrje, t'i dalim për ballë, t'i bëjmë thirrje këtij popull. Edhe Pjetri e pranoi, shumë mirë, bilajmë për mandin gjatë që nuk e dishe. Më tha, po, kështu kanë vepruar në Barcelonë një herë. Edhe dalim unë e ty, tha, në kryt të turmës, demonstrojme për Shkodër, kra për kra. Shumë mirë i thash. Por do pësë në Tiranë. Aty është. Mas i pyti, pastaj. Sa kishte zërë me më taku në kuvën. Sepse nuk e ladë. E tjerë, se kam shumë rastën e tjera. Pjetër Arbnori, në po me tjerë. Marrëdhëniet njerëzore, këtu e kam unë. Por unë dua të kthehem pak në disa momente kyçe. Momenti kur ju jeni ministër mbrojtjes, janë momentet më kyçe, jo të sqaruara deri në fund. Domethënë, sa herë kthehemi në ato momente, aq më shumë kemi për t'treguar. Unë lexoj në faqen 373 në libër një moment kur në ministri ju shkonin në ministrinë e mbrojtjes, praktikisht aty gjetët pak njerëz, kishin dezertuar, le të themi çka kishte ndodhur në ministri? Jo. Unë për herë të parë në ministrinë e mbrojtjes kam hyrë si ministër. Më kishte rastis me hynë shumë ministri, ministrit mërëtis s'kisha pas rast. Pa paraftëroj njeri që hynë për herë të parë, pa qenë kur ushtarak, ma dje pa bëllë zbore, s'ka qenë natë. Së keni bëllë zbore? Ja, s'kam bëllë zbore. Për shumë arsye, se kur kam marru shkollën, nuk ishte ai ligje që duhet shkollin 3 muaj, po 6 muaj. Ushtar. Ashtu. Dhe, në fakt, që është vërteta, kam gjithë të mledhur, një salë të malë ka ministria, ka pasë tani, ka nërshu, është ministria e financave, ekonomisë që është aty, e kam gjithë plotë. Më thamë drejtë, nuk njëfja. Njëfja, Alfred Mojsiun, kishe një, mua betë të mirë, po jo shumë, që ishte zëvëns minister, njëhja, një përshëndetja të Mqobanin, dhe nuk e dija kam njofë në një tjetër. Kur kam hë, i kam gjithë të mledhu në atë salë, mund të ishin 200 vetë, nuk e di, po. Dhe, e kam thanë në libër,
në raportimet që kanë bën disa nga kuadrat kryesor, e kishin drejtu, apo e drejtuan, gjithë vëmendjen tek shiku, i cili kishte qëllu jo vetëm popullin, po kishte qëllu edhe mi ushtarak. Ushtarakët asaj kohë? Flas gjithmonë asaj. Do të thonë në Ministrinë e Mbrojtjes në 97-ën, flitej hap të shkruar shiku. Unë po thëmë, kam në dhe gjitha, ma djela aty kam shkru mi bazë në shënimeve që kam majta di se protokolle. Ju keni shënime, dokumente dhe keni gjithashtu arkivën e ushtresë, po. Gjithçka kam me dokumentet bazuara. Por, se kjo është e çuditshme në fakt, për ne që ishim jashtë, nuk arrinim të kuptohej që kishte shumë pal brenda një pale. Do më thënë, vetë në Ministrinë e Mbrojtjes, njerëzit nuk ishin në lidhje direkte me pushtetin, domethënë nuk ishit ju në vijën e parë, ishte shiku. Po sepse komandanti i përgjithshëm u caktu Bashkim Gazetete, cili t'ju dha dhe grada general. Madje si shtoshin komandanti i përgjithshëm i kujt ishte Gazetete? Komandanti i përgjithshëm i operacionit. I operacionit. Që kishte në varësi edhe Ministrinë e Mbrojtjes. A, kuptoj, do më dhe unë, ju oqë Ministrisë të Mbrojtjes. Ashtu, kishte, aji kishte operacioni kishte Gazetete. Operacioni komandon të aji. Në komand. Ushtarat të vërtetë, sigur që ishin të prekur. E keni takuar në një Gazetete në ato kohë? Unë kam pas vetëm një në, kure keme thirë në qeveri, me raportu, që ka thanë ato gjanët pa besush, më në i kam shkruar atë, ma djetë, pushkatohet. Ami, i lutem, unë e di që ju i keni këtu, po, jo të gjitha ta qëshojnë emisioni, lezojnë librin, kështu që ne mund të tregojmë ca gjëra. Dhe unë, po, kure thirë në qeveri? Dita kure lezova, mu duk shu si këto gazetat ruse, tani, që flasin me këtë gjuhën. Unë i kam parë gjitha me të komenda. Kure kemi thirë në qeveri, i bana një pytje. Mu përgjesh keq. Punë e ti. Si keq? Me arogancë. Nuk e zjata, se si avlen të me në diskutim me njëri që si avlen. Por, më kisha pas një rast, kur kam qenë në kryetar komandit, në atë kohën e rrishim që shrinë dhe sot naltë, me Pjetër Arno dhe Tomor Malasin, e thirën këte Gazeteten për një ngjarje, ku dilën, lidhesh me një ish oficer sigurimit, që ishin arrestu, kë kishte shku në qeli, e i kishte propozu të sa gjanët, pun tjetër ajo. Por, e kam pa, si shtot populli, nga mrapa, se si i drilëshin kamë, si thot populli, i drilëshin leqet e kamëve. Ku i drilëshin? Në kuvënd. Në kuvënd? Në kuvënd, po kur e thiren për këtë ngjarje. I vetë mirat që kam pas me te, s'kam pas. I drilëshin këmët kur fliste? Kur fliste. Po nga, duket nga... Ciklete, po pshite të shka? Nga mërë pshti që kishte ma, duket. A i që kishte bërë? Kishte që në qeli me një ishte sigurimit? Me një punoj sigurimit që ishte arrestuar. Duket i kishte... Nuk dihëllë si dhe, po duket në bashkëponim, duket në një gjatë që s'duhet të bante, shefi i mathi shikot. Këtu, pra në edhe u thirë në kuvën në atë ko. Në bindjen tuaj, në mënyrën se si e keni parë Gazeteta, ishte një njëri jo profesional, i indoktrinuar, një njëri... Që ndodhi me atë njëri? Qfarë, sepse gjithë shka... Të gjithë të zezat gati e lana ti në i farë mënyra, qa ishte? Unë nuk e kam njoftë, realisht nuk kam pas punë me shikun, s'më ka lila zina, por di që shikun në atë periud më ka njekë edhe mu për shumë. Di që më ka përgju telefona, di që më ka, ose kam përmenë, do kam njeras shumë të veçantë, një miki imi, një nërë herojt legendar të Kosovës, cilit unë i kam kushtu edhe librin që kam shkuar Rusia dhe Kosova, ka ardhi legalisht në shpitime. Dhe ka nëjtë 3-4 dit ilegalisht bashkë me të shoqin. Me kone luftës Kosovës? Pa fillu lufta Kosovës. Edhe më ka thënë këshu, nuk e di, atë jem njek u dëbëja, këtu më njek shiku, nuk di ku të ku të shkojnë, në fakt jeton dhe në Gjermani, në Zvicër, atë aktiviste si që ishte, që që balë ma vojnë nërë kërësor të shqipë. Shiku i ndishte, njerëzit që vinin nga Kosova të fshieshin në shtëpinë atyre në Shqipëri? Nërmjet tjera edhe në shpitime, për po, si në për shikun nuk di, po di ato ngjarje që janë për folë, që janë shkru, që janë thamë. Pa, një prej cilave është kur ju në ministri, basi keni filluar punën se minister, nga burime të sigur ta merë një vesh që ishte Shaban Memia në kryet të mobilizuarve që përgatiteshën për të nisur drejt jugut. Gjithmonë është për folur fakti që drejt jugut u mobilizuan forcat e ushtris shqiptare, të shikus shqiptare, është e pa qartë kush, kryesisht verior, për të njësu drejt jugut. Kjo ka qenë gjithmon një mit, ka qenë gjithmon një
Një gjë e pasqaruar, e pasqaruar drejt në fund. Ndërkohë në libër ju flisni me dokumenta. Ju keni parë dokumentat që flasin për mobilizim të kujt për të shkuar në jug. Të rezervistëve. Rezervistëve. Por Bashkim Kompliku ish zëvëns kryeministër. Në një intervistë që ka dhënë, ka deklaruar që erdhi presidenti dhe na tha të armatoset Partia Demokratike. Këtë ka thënë Bashkim Kompliku. Tani, këto persona që armatoseshin ishin të shujtu në rezervista, pavarësisht se në atë periudhë, në vitin 92, gjoja në parullat e mohimit të çdo gjëje që kishte lënë komunizmi, nuk është marrë askush me rezervistat. Kur dihet që rezervistat janë një forcë shumë e madhe në raste të jashtëzakonshme. Po, çfarë janë rezervistat në një kohë normale? Një kohë normale këto duhet të jenë të organizuar, të xhan, të di se cili ja sot situata. Po, po të marrim situatën. Po të kesh sot. Që ndodhi në Ukrainë. Ajo që ndodhi mund të spostohet edhe në Ballkan. Ne ju duhet të jemi të përgatitur. Pavarësisht që jemi antarë NATO-s. Pavarësisht. Ne duhet jemi të përgatitur. Si që kanë vendet tjera, po marë Suedin që kërkon me hynë NATO, apo po marë Zvicrën, apo edhe disa vendet tjera, janë të organizuar forcat rezervistë. Kanë, për shumë, Suedia do të futet në NATO, Putin e kërcënoj. Kanë ata rezervistë? Pa tjetër. Kanë, do një vënd, sa do demokraci të ketë, ka rezervistë. Në organizimin e tyre, kanë njërës që, për shemull, në Zvicër, bajnë zbore të regullëta. Ma dje ka qenë një kohë që dhe armë t'i madhin në shpi. Për shemë, pa folë për tunelizimet, për bunkerizimin e vendit. Suedia, apo Zvistra, apo Finlanda, ku dilë. Njëri u përgatitet,